që e kufizimeve anti-Covid dhe çelja e sezonit turistik kanë bërë që në Durrës të rritet numri i turistëve. Pjesë e guidave janë edhe monumentet e trashëgimisë kulturore të qytetit. Drejtuesi i Qendrës Muzeore Durrës, Elber Ramohitaj, thot për Adrianet se numri i vizitorëve për harkun kohor janar-maj për këtë vit në muze dhe amfiteatër është 2125, ndërsa një vit më parë të shifër ka qenë 999 vizitorë për të njëjtën periudhë. Këtë vit kemi një rritje të konsiderueshme të vizitorëve si në muze dhe në amfiteatër. Duke krahasuar, duke thënë me një vit përpara që edhe pse ishim sapo të dalë dhe pse ishim me kushtet deri diku të liruar nga pandemia, këtë vit jemi në një shifër mjaft të mirë duke krahasuar me vjet. Vjet kemi qenë nga janari deri në maj me një shifër rreth 999 vizitorë në Muzeun Arkeologjik, aktualisht jemi në shifrat e 2125 vizitorëve nga janari deri në muajin maj, të njerëz dhe vizitorë dhe turistë të cilët kanë vizituar me biletë. Nuk po përfshim këtu edhe studentët, edhe fëmijët e shkollave 8-vjeçare, 9-vjeçare të qytetit, por jo vetëm të qytetit dhe ato të Kosovës, pasi ata ne kemi marrëveshje dhe vinë për arsye muzimore, vinë pa biletë dhe ne i konsiderojmë miq të muzeut. Ndërkaq, drejtuesi Ramohitaj konfirmon se godina e Muzeut Arkeologjik, e cila pësoi dëme nga tërmeti, do t'i nështrohet rikonstruksionit të plotë. Ne presim që punimet të fillojnë gjatë verës, shprehet ai. Ne presim që numri të rritet nga dita në ditë, por kemi edhe një që është dhe risi, është dhe mirë për qytetin, por edhe për muzeun, pasi shumë shpejt këtu fillon rikonstruksioni i muzeut arkeologjik, ajo që ne kemi thënë më përpara, në kuadër të projektit të Bashkimit Evropian për Kulturën, shumë shpejt brenda verës do të fillojë rikonstruksioni i muzeut arkeologjik. Dhe po kaq shpejt, duke parë ritmin e punës si po hecin dhe po bëhen dhe po merren me rikonstruksionin edhe objekteve tjera që ne kemi në qytet, do të hapet dhe do të kemi një muze krejtësisht ndryshe, do të kemi një muze krejt të ri dhe një muze i cili do të ketë mundësinë që të ftojmë më shumë tepër se sa janë vizitorë sot dhe kanë qenë deri në këto vite. Pas tërmetit të datës 26 nëntor 2019 u inspektuan 111 objekte nga specialistët e Institutit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore dhe u përcaktuan 55 të tilla të dëmtuara nga tërmeti.